Normalisht,
Propria sentada do que eu tenho, nunca tinha de uma maneira no fundo, são muitas espécies, que foi que antiga, nunca, na forma de engadar este curso na escola antiga. Puna me gjemat është me ehli sunet i vel gjemat, quemi banor të sunetit dhe gjematit, jak një përkufizim një qa në kuptojnë me gjemat, qa kuptojnë me simtarat me gjemat, jo thjesht gjemat trupor, me jemi bash, rrim bash o zemrat janë danë, kjo nuk shkon, e? Për në thotë profetit sallallahu alaihi sallam thotë, el gjemat, rahmet thotë u thërka të adab, thotë gjemat i është rahmet thotë është mëshirë, dhe ndarja thotë është dëshkim. E koncepti i xhamatit tek ehli sunet i wal xhamaa janë ato cilët kanë mbas Kur'anit dhe sunetit me një formë të përcaktuar mirë, e orientuar mirë nga feja e Allahut azza wa jalla dhe pas kësaj ato kërkojnë shpërblimin e Allahut subhanahu wa taala të largohen nga keqja. Këtë perceptim të paktën e ka koncepti i xhamatit. Se ka dhe xhamate të tjera, por nuk kanë xhamatet tona. Ne mund të themi shia, shia xhamati, apo nuk kanë xhamati. Po themi të ehli sunet i ul gjemaat, pra pasusit e sunetit dhe gjemaatit, pra ka i përkuvizim. Pra ne Allah subhanahu wa ta'ala dhe të Kur'an, wa atisim bi habli lahi gjemia, wa la të fabra ku vëdhkuru një amet Allahi alikum, idh kuntum a'da'an, fa ellef e bejnëkum, fa asbahtum bi një amet i ikhwana. Thot, ka për një ufortë të besimtarët mas litarit Allah, pra ne ka përkuvizun e gjemaatit. Pra ka për fortë mas litarit Allah, litarit Allah të është metaforë, po të në mirë, se nuk ka ne litarit që në vega qikë, po është libri Kur'ani dhe dhe sunneti, pra fjala, thëmja e profetit a.s. dhe fjala e kërusit njësit e transmitur nga profetit a.s. dhe sëllam. O atës e më bihabillaj gjemien, pra o gjemat, që fëse juve dhe ti kam një fort, pra mas Kur'anit dhe sunneti, pra mas këtyre dy revelatave të pa kontestushme nga e sunneti, pra nga pasus të gjematit, ose nga djetarët, ose nga muslimant, nga perceptimi muslimantve, atëherë ti do të kesh mëshirë nga Allah, përne thotë, vëtë kërë një amet Allah i të këtë më adarë, këto një dhe begatin e Zotë kërë ishin të ndarë. Dhe kjo ka jetë ka zbritë edhe për sahabet aty, mi fërë për Medine, ku njerëzit ishin të ndarë, ishin Aus, Khazraq, ose Benihashin me këtë që ishin të ndamë dhe ato ishin të ndamë me Fise, Benihab të Muntale, Benihab të Menab, gjithë ishin të ndamë aty. Jardi profeti a.s. dhe i plodhi ato, edhe i thotë kujtojnë, i thotë këtë mirë, thotë pasi ju bashkum. Pra qëllime finali islamit është bashkimi i njerëzve, bashkimi i muslimane. Pra ndaj edhe ditë dhe gjykimin, për këtë specifik që ka umeti Muhammedit a.s. dhe të ditë umeti i parë. Dhe nuk është në originën tonë darë, nuk është qëtësia umetit profetit Muhammed s.a.s. darë ose përqarë. Jo se nuk ndodhë. Sepse profeti alayhi salatu wasalam ka thënë se të ftërkohen me ala thelathe subhanahu wa taala, do të përndat do të përçarë do të mbetë jo në 73 grupe. Po gjithsesi kjo nuk është origjinë. Origjina është bashkimi. Prandaj thotë ju jeni shumica thotë ditën e gjykimit, ju jeni të parë, po thotë ne jemi pakica. Pra profeti Muhammedit alayhi salam ka pas specifikën e bashkimit. Dhe të dalë ke përkufizimi që unë e përkufizova në fillim kësaj teme të gjërat që po bëjmë bashkë ju, është xhamau do thotë bashkim nëpërmjet Kur'anit dhe Sunetit. Pra ka një referim. Dhe normalisht kur besimtarët e kanë Kur'anin dhe Sunetin si pikën e referimit të tyre bëhet e pakët, ose nuk bëhet, si ta them, darja bëhet problematike për ato, sepse ai ka origjinën e shëndoshë. Kur e ke origjinën e shëndoshë, çdo element i cili ta prishet ta goditë këtë origjinë për të bëhet i dashur. Pra dhe thot, nga frytet e xhamatit thot vjen fryt e vllazëria. Wa zkuru ni'mat Allahi alaykum idh kuntum a'da. Shikoni thot nga mirësia Allah dhe nga begatia e ti kur ishit ju arhiqë, thot, i bëri juve, thot, i bashkoj zemrë, thot, për Ausin dhe Khazrejit dhe këfisët arabi që luftosh njëri tjetërin. Kurse, po në këtë pikë referimi, po ta marrë në të kundur, në qofë se ne nuk jemi si pas Kur'anit dhe Sunetit, pa tjetër fillon dhe ndarën dhe përqarën. Pra shumica e probleme që vinë nga njerëzit, jërë sepse ato të referohen asaj të fesë, ose elementve të Kur'anit dhe Sunetit, ashtu si që duhet, se po të referohen, ato nuk kanë arsye në ndarën. Prandaj thotë wala tanazaru fatafshalu wa tadhhabu ri'ukum mos përçani thotë mos e krijoni vetat thotë sepse ajo fuqi që ju e kërkoni për veten e juaj fatafshalu wa tadhhabu ri'ukum atëherë thotë ju vendoshtoni thotë dhe shkon forca ju atëherë me që ne e perceptuam se çdo të xhama puna tjetër është që tema tjetër pika tjetër që unë do të referoj është ose që duhet ja kujtoj ju është ç'a vizioni ka këtë xhama. Pra kur ne jemi një grupi bashkë dhe i varësi, po t'i bëjnë e pyte juve këtu ke lagja, këtu ke gjamia, kush e vizioni kësa gjamia, kush? Qa du të arrim në? Si individ se cili për nesh do, që Allah të knaqet me të gjenetit, se kjo është logika.
Ne gjithë jemi gjinaf qarës, nuk është një atarë, do vështë të Allah, dhe bërë nga bime, për do pëndosh. Nuk është këtë thejmë. Thejmë është se cili për nesh, ka që jemi që të fitoj gjenetë. Po si grupë, që qëllimi kemi, që vizioni kemi? Po të pysni mu, për shumë, unë do të thoja që për 5 vjetë, për 10 vjetë, kjo gjami, të ndoj një këtë zonë këtu që 100.000 banorë, tjetë pika referuse, tjetë gjamia dhe shumica njerëve të kapin dhe të perceptojnë vizionin tonë se kjo është Islami. Që do të pëmarë se nake illa, rahmet e lilla alimin, sotë të e Muhammed thotë me i mesaj që e përsjel gjithë botës, që ti është më shirë për to, edhe neve, në qofë se nuk dhe da kemi konceptin e gjematit, si pas ajlisun e ti ojlë gjemaa, ne së mundë të përsjel e mesajin tonë, se mesajin individual në shkonë, atjetër që mesajin të përsjel dhe tjetë mesajin grupë. Atëherë, disa dëmi për fesë islame neve dhe pozicionit tonë, qofë se neve nuk kam jetohen me punën grupë dhe punën gjemaa. Puna në gjemat në lezër ka qenë puna e parë që ka bërë profeti Alejhi Salatu Vesselam kur ka vajtë Medinë. Ju e dini që namazi kur obligun, Mekë apo Medinë? Po e bëj pyetje. Aoj. Mekë apo Medinë? Medinë. Namaz pasaj u bë forma pesë. U bë forma pesë namazet dhe u bë xhamia. Profeti Alejhi Salatu Vesselam kur bëri punën e parë që bëri në Medinë ishte vendosja e xhamisë. Xhamia nuk ka qenë madhe vlezë, ka qenë xhamia e vogël. Ama xhamia nuk ka qenë mur. Se ne e menojmë walladhina ittakhadhu masjidan dirara wa tafriqan bayna al-mu'minin wa irsadan liman harama Allahu rasulahu. Ata të se qëtë Allahu pra ato grupi munafikve morë një gjami me kura dhe me morë për të nda nga gjamia tjetër, ajo me gjithë se ishte gjami dhe faltore, profeti Alejhi Salatu Vesselam dhe Allahu thot nga qilë ishte ato, dhe ato cilët morën këtë faltore dhe këtë gjami dhe për qakë të besimtarë ato, ajo duhet shemë, duhet lërgu me themel, nga themel e cë duhet përshë. Pra profeti Alejhi Salatu Vesselam puna parë që bërin Medine, masi që asore kërë gjami dhe soli njerëzë, dhe obligoj Allahu a zonë të falin 5 vakët namazë. Nuk është farz që të falit se cilin, për sunet është që të falit, përse farz e gjumajnë se cilin të jetë në gjami. Të gjitha këtë në edukoj neve me konceptin e qenjës bashkë. Timi bashkë, ne kurrim gjami, kur thotë, el ketif, el ketif, shpatla me shpatla, themre me themre, se kuptimi është shpatla me shpatla, themre me themre dhe zemre, se të njana linje e tjera përëndim, është kuptim, ne kemi unë disa normale elementare të fesë. Imi haru, sepse shejtani dhe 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 më vonë qëllimin e vetë themelor është shirku dhe dyta përçarja e musliman. Në këtu janë dy elementët e kërësorë, përçarja njërëzve dhe shirku. Dhe unë dhe të ja komentojnë, inshallah, pak më vonë, se janë këto dy elementët për ndëmë shumë. Pra i dërgumi Allah, sallallahu alaihi wasallam, puna e parë që morin Medina ishe se i përtoj njërëz dhe obliku namazin nga Allah, gjithë se cëtimi bakë. Pra nuk duhet të adhurohet Allah vetë, duhet të adhuroh Allah bashkë. Se po t'ishte atërës e cili për nërshë dhe t'ishte dhe t'adhuron të Allah në mënyrë individuale dhe dhe s'kishte. Për këtë punë, transmitohet që Allah subhanahu wa ta'ala urdhëroi Gjibrilin që kam të rote i popull. Edhe Gjibrilin masi e gjon këtë mesaj këthejet, edhe në pak versione ka që Gjibrilin këthejet përse i kriusi i gjithësisë dhe a thot edhe atë mesaj që mërë nuk dhe të realizohet. Nuk ka e gjëllë apo me lekë në tokë që t'i përthot kriusi i gjithësisë apo i qilë, diqka mos bërë. Ama Gjibrilin, me fjellë, krej me lehu, ato zëtë të sita shkatërojat popullë, ato është filanit, biri filanit, biri mirë. A gjëron, ditën e falet natën. I thotë me atë filloje, se filanit, biri filanit, a gjëron, ditën e falet natën, për vetë dhe vetë nuk ka mesajët për cilin, është komentit tani. Sepse kur nuk daloj diqka, për më nuk e vendosit drojë që daloj diqka, dhe kur nuk urdroj të këtë mirë, po për kryus të gjësisë. Pra mesajët nuk është që ti të fale, që të adhërosh Allah në vetër. Mesajët të për cilë është që ti të bësh të tjere dhe njerë që janë rreth nesh, të për cilë është këtë mesajët. Pra ndaj është dhe origina e cilë e pune është që ti të për cilë të komentosh këto. Dhe kjo, dhe në këtë kuadrë, pra puna individuale nuk është si puna me gjematë. Ka një perceptim nga punë ke shumë për vlezëve tonë se menojnë që ibadeti individual është më i vlefshëm ke Zoti gjithësisë sa ibadeti në grupë. Ka gjë më të shenjtë sa i etikafi, gjamin e profetit Alejhi Salatu Vesselam me profetin Alejhi Salatu Vesselam, ka punë më të mirë? Ja ti është me profetit, ti është gjamin profetit, e ti është një dhe profetit Alejhi Salatu Vesselam, thot, edhe aji që ka dorë, thot shpirtin tim, thot. Të shkosh, thot, të zgjidhësh hallën një vllaj tatë, është më e mirë, thot, se sa trisht, thot, një etikafë në gjamin ti, me shëqërin ti me mujë në Ramazan. Ndikosh për të afru tjetë, për të qenë bashkë me tjere, është më e mirë ka Allah, subhanahu wa ta'ala, sa trisht vetëm,
e ta adhurosh Allahun vetëm. Dhe kjo është e vështirë vëllezër, pra ky lloj ibadeti për vëllezërit tonë është e vështirë. Pse neve kemi nuk kush janë po ta diskutojmë pak kush janë shkaqet që na çojnë ke puna me xhamat. Shkaku i parë që na çon ke puna me xhamat, që është i domosdoshëm për ne është bashkëpunimi, bashkëpunimi i kthjellët e sinqertë. Ne kemi shumë probleme ke vetët jonë, sepse ne nuk po dimë si janë ato urat normale të komunikimit dhe të bashkëpunimit. Për shembull, xhamia me asoj, ngrihen 5 burra, 5 vëllezër, e do të thojmë do krijojmë një fond ose nuk kemi lekë për të ndihmuar fen Allah, apo 5 veta do ngrihemi do shkojmë, do të vizitojmë njerëzit, nuk Allah ta zotë. Kjo është për bashkëpunimin. Profeti Ali sallallahu alaihi wasallam thot grusi që si se te filani smur thot isha un isha smur thot Allahu ti më vizitoi. Ta në zot si smur është thot ishte filani vllai jot që smur un isha ka ide ti vajta. Çka qëllimi ka kjo? Ti kur ti nuk e ke me hall njeriu ta që e ke nuk e shkon nuk e gjendesh pranë ti ke pjesë e grupit. Dhe ti e ke humbur lidhjen me grusin e gjithësisë se këtë kuptim ka. Pra feja jo nuk na mëson thjesht vetëm tjetë mekanike. Pra për në mëson që puna në grupë është nga forma për të dhajet i badetit dhe suksesit. Pra a ka adhurimi Allah dhe zonë gjele është kërmi në adhurimi mas të uhidit. Puna me gjëmat është mas të uhidit si pas menimin ti. Dhe bashkëpunimit si thot Allah vë ta'amun u alëbirri vë tëkua vë la ta'amun u alithmi u lojduam. E bashkëpunoni thot në të mirë thot edhe në të voqëmëri dhe mos bashkëpunoni në të keqe. Është kurdo nga kriusit gjësis. Pra në dhe djetarë, puna me gjëmat është farz. Shumicën e rastëve bëhet farz ajër. Një pjesë të rastëve bëhet farz kifaje, dhe e dini. Nuk është sunnet. Aleikum bil gjema. Profeti Alayhis salam thonë, keni kujdes, thotë, bajnë të jeni njerëz që punoni me gjema. U elzimul gjema, me i cita tjetër, thotë, jeni në rregull, thotë, aty kur është çështja dhe interesi i gjematit. Kur flasë për çështja interesi i gjematit, nuk është interesi imaginar. Po flasë për çështja interesi i gjematit për të kuptimin e Kuranit dhe sunnet atë që qonë fejmë për parë. Kështu lidhet, sepse në dhe sot do të bëjmë një punë bashkë, sot si filare dhe fronë që përfitoj këtë punë. Dhe të kam gjonë që gjekë shpia ime, nuk është të thotë që të gjithë shka gjë punë, nuk është të shpia ime. Shkojmë, qërëm edhe ke Allah, a zërë gjëllë edhe të profeti Ali se lanë ke feja, ose kjo është thejbi. Pra bashkëpunimi është thejbi i vëtahu në albirit, vëtahua është nga koncepti i Kuran. E dy të avdhezër, puna duhet tjetë sistemume, ne i themi l'amel munovë, tjetë punë sistemume, me fjallë, jo gjithmonë puna tjetë rëmuj. Jam mësu gjemati musliman, se do mos edhe gjemati jonë që nuk e ka qefë, edhe shqiptarët nuk e ka qefë hierarki. E kanë problem, hierarkia për këto është problem. Thojnë si ta respektojnë pare. Thojnë që kemi në vëthemi në rahim Allah për pakicën. Ne dhe jemi në përëndim edhe të qenë përëndim mi tjesë të dy qytetërimeve shumë të mdatë krishtere, qytetërimi në thojnë za ortodoksë edhe katolikë, edhe muslimanat janë rrëthë rotur. Ne jemi në Europë, edhim neve fatkesi që kemi heqë 100 ca vjetë, një fjetë mëse presim që islami të do të rënfoj shpejt, do të rënfoj shumë shpejt, se që ka vëllu të rënfoj, po do pak njërë pun të sistemume. Për pozicionit dhe specifika geografike që ne jemi në pozicionit dhe qanë, të kemi si vëndet dhe tjera. Dhe jemi pakicë, ne jemi shumisën numër për pakicë në gjematë, sepse ne themi që numër nuk në vëndobi, në vëndobi gjematë, dhe për gjematin tonë, gjemati që falet, a i është më afrune që falet të 5 vakët. Pas taj vjene edhe gjematër dhe i që falë vetëm gjumat dhe nuk falë 5 vakët, po nuk është në vlerën ati që falë 5 vakët. Imaginojnë e ki gjemati i 5 vakëtve ka i përqarje shumë madhe, në koncept përqarje imaginare se nuk është reale ajo. Ajo është që mbetje, pëse dhe fole kej, që se pëjtë mu, pëse pëjtë dhe filan, në këto element janë të më dhurë, kur mërë në organizim janë natyrshme. Se dhe në shpi tonë, me muset tonë, dhe me familjen tonë, me vlaj, me motë, me halë, me gjanë, kemë një spesifika. Pra nuk është një e që i kërëm të spesifika, po shalitit i shqiptar që i kërëm të spesifika. E gjitha jo, rrë, nuk ka të befare me... Pra ne nuk e perceptojmë të punë në hierarki, pra puna me hierarki dhe në sistem është punë e domosdoshme për të arritur në konceptet. Pra, çdo punë organizuar me dërgimin e Allahut, ta them atë që ta përshkruaj në Uthemin, thotë, e pyetën një rrocë në Uthemin, thotë, a është e lejueshme thotë që të ketë prijes një punë? Asi nuk është e lejueshme të ketë prijes, thotë. Dërgimi i Allahut ka thënë që tre veta kur tulltoj duhet të ketë një prijes. Dy prej tyre janë shejtan, se smeren vesh. Ja sa shejtan i pres djalli, nga që smeren vesh, shejtani është më lehtë dhe i godet më lehtë. Ama i tretë janë tyre është prisi. Ka thënë në vishë ikonit e zogjit për kushtektojnë, e vendosin zogun për para që të shkoj nga filan vendin dhe filan vendin. Edhe zogjit kushtet, atë që nuk e kanë arsyet,
Ne ka të kërëm nga veni Adem, Allah i dha pjetra Ademin arsye. Dhe nuk ka arsye më të sëmurë sa të menosh që Islami do eci si individ. Dhe të prishës punë në grupë. Puna e sistemume vlezë nga neron të si gjemal, nga qonën për parë. Përveç punës sistemume është edhe puna aje që ne temi ndërtimi i institucionet. Pra ne kemi nevojë si gjemal të ndërtojmë dhe specifikojmë. Kemi mjek të specifikojmë në ndimin e sëmurë. Kemi ekonomistë të shikojnë se si mund të ngrejnë atë konceptin e bankingut islam. Ne do vinë, ose ekonomin islam, do vinë drejtë saj, se në dje kemi qenë për pari 10 vjetësh kemi qenë shumë pak, sot jemi me mira, po mas 10 vjetësh ne do shkojmë me qindra mira, atëherë është domosdoshmë se edhe do vardojnë, i kur do shpi, i kur do ndërtim, i kur do tani. Sevapi jonë që të vendosi këtë themele është më i madh se sevapi atyre që të vinë pas nesh. Edhe kjo është me Kur'an, edhe me hadith. Sevapi i babalarëve tuaj që kanë qenë përpara nesh, që kanë rritur këtë fe, vjen dhe trashëgohet këne, nuk është një lloj. Uzuri i Khalid ibn Walid ibn Abdurrahman ibn Auf. Khalid ibn Walid është si quhet? Khalid ibn Walid. Shpata Allah, pa Abdurrahman ibn Auf, është nga 10 përgëzimit xhenet. E kapi Khalid ibn Walid ibn Abdurrahman ibn Auf për përfytin. Edhe dërgumin e Allah sallallahu alaihi wasallam ka kanë përfytin gjami. Ka se me njani përfytin hu. Me njani me i nejë hoqë për të mund e mune pas ta kanë përfytin, unë e nëzora për jarë për Allah. Me këtë në këtë rejtë. Po atë e kamë në profetin alaihi sallatu alaihi wasallam, e kamë në përfytin. I thaj dërgumin e Allah të zilë borgë. E vjetë umër për për të nëzirë për jashtë. Thot jo umër, thot lene këtë. Thuj ti cëtë kapi ka që ashpër dhe thuj jo Muhammed që si këtë në borgë. Kurse Khalid ibn Walid radhiyallahu ta'ala anhu, Abdurrahman ibn Auf, këtë sahabë në rrugë, i thot profeti alayhi salatu wasalam, mërzitet aq shumë dhe i thot ja Khalid. O Khalid, ti thot, sa do të shpenzosh ti thot si mali i Uhudit flori thot, shpenzimin e këtij burri thot sa tjetë sa kjo pjesa e këtyre gishtrive thot tjetë thot ti shpenzosh të ka arrin ku. Nuk e arrin ku sepse ishte fillim edhe neve, edhe juve vlefër sot, ose shikoni veten e juaj thjesht si element si xhamat, të thjesht që vjen falen dhe ikën ka i pak nëjësi me njerë. Jo, shikoni si baza të shëndosha për vlezën dhe fëmi që do vinë mas nesh. Pa e pa me dhe në qërë e kuptoni sa rëndësi ka që dërosh, që ishja, kish mundësi një fjallë punosh në grup, se puna në grup do të tërbije, do edukim, nuk një të gjithë punoj në grup, ose kam të shirën për qenë grup. Pra puna në me institucione, pra të grej për institucione, vajza tona, motra tona, se institucione nuk kuptoj vetë mure dhe palate, që shpenuin sa hajdu e të kemi këto, jo Allah, Allah, subhanahu wa ta'ala, është vjetini gjemat e tablik për shumë. Gjemat e tablik, me gjitha ato, në fjallë diskotime që kemi në për gjemat e tablik e gjitha, është nga gjemat e më prahë për rabot. Pse? Se ato në lidhët 5 vetë, me lekët e veta, shkojnë për hapin në daveti me lekët e veta, që e perceptojnë ato? A ma shkojnë e me një punë dhe gjithë mund ka një sistem dhe ka një shtriri. Pa dhe me si gjemat i alisojnë t'i ullë gjemat, atjetë duhet e kemi dhe ne organizimin tonë, sepse dhe me këshu përmë gjyna fqarë dhe përmë pra Allah të zërë gjellë, e kishë këtë mundësi dhe së t'im mund dhe nuk kontribuën. Tjetër vlezër është, neve është rëndësishme që t'i bëjmë dhe orientim punës në gjemat, t'i bëjmë dhe një orientim kapacitetet e që kemi. Kjo është të mëzdoshme. Jo se cili për nesh është i mundëshëm dhe ja aftë të bëj një punë që a i mund të këtë dëshirë dhe të realizojë. Dhe kemi shumë argumente dhe hadithe nga profeti alayhi salam që i ka orientu këto. Për shumë e Abu Dharr al-Ghifari, i vajti profetit alayhi salatu wasalam pasi triumfoi Islami, thoi dërgu me Allah, vajtë nuk prije se nuk le një nga gjokë këtu i pa prije. E shet profeti alayhi salatu wasalam, Abu Dharr ife si nga njerëzit, thot rahim Allahu e Badrin, Allahu e me shroft e Badrin, erdi i vetëm, thot do të vdesi i vetëm, dhe Abu Dharr radiallahu ta'ala, ka vdek i vetëm, kus që finin se ka pas përku dëtë. Thot për profetin sallallahu alajhi wasallam për Abu Dharr, këtë sahabë në Rom. Dhe dhe Abu Dharr, po Abu Dharr thot, ti je i burë thot që kje pak dopsi, thot, dhe dopsi në karakter. Po i lindë, i mëshirë shumë, njëri u që është i but, nuk mund bat i ashpër. Dhe lije njëri u që lindë i ashpër, nuk mund bat i but. Dhe Allah nga ka dhënë dhe gjitha specifike që plëtsojmë, njëri tjetër, ka se cili për nështë, kjarë të këllë gjajli, e thot e nasu me adit o njërës njësë puna me talive, ne jemi plëtsus njëri tjetër. Më i mirë gjajli, më mirë një stëmë të ato e kuptojnë. E sa këta është i të këllë Allah, sëllë se nuk janë dha e budhërën këtë punë për këtë specifikë. Pra dhe neve, lezër ato që janë në shkollë, ato që janë punë edhe, aso ato që janë me kapacitetet ndryshme, duhet të prezentojnë, që duhet bëjnë atë punë që ti të bëjnë më mirë, mos marrin për sipër i punë që nuk ditë ta bëjnë. Ne dum gjemat që të bëjnë gjithë hoxhallarë. Ata ne nuk bëjmë gjithë hoxhallarë, se ka hoxhallarë, ka dhe gjemat.
ndryshe. Kur themi Hoxha Larka, njerëz më të arsi mund të logikisht, cilë kam marrë një dije, kam studu nga 10-15 vjet, me gjithë elementet e që kemi neve me një fjallë, se dhe nësë jemi perfekt, dhëmë, për gjithësë si ka i gjemat të edhe si nuk e kam pas të mundësi. Problemi i gjematit tonë Shqipërirë, është se cili i merë specifikat të teologjisë edhe duhet të argumentojë, diskutojë dhe kjo është tjere. Jo, nëse kemi orientu mirë burimet tona njerëzore, pra duhet i orientojmë ato mirë, që se cili për nesh për e dhe punë që bërë, kemi nevojë sot për shumë për një punë të mire, për filanit, dhe bëjmë, ke gjamia kemi punë për shumë për të rëgjë që ata, bëjmë me grupin specifikume, dhe këtu nuk ka tërpë, se cili për nesh këtësot njëri tjetër. Dhe në qofë se ne do t'jezi me këtë dhe kulture, me këtë logike, se shkajci dhe kumi Allah sallallahu alaihi wasallam, neve do t'jezi për para. Për shumë një dhe kumi Allah sallallahu alaihi wasallam, dhe t'jabë një shemull shumë interesant nga jetë atje për të që. Kishte Usama ibn Zejd. Usama ibn Zejd, sa vjeç ishte kur e çoi profetin sallallahu alaihi wasallam në luftë? Ha? 19 vjeç, disa thonë 17 vjeç. Ishte i vogël. Ushtar që kishte Usama ibn Zejd. Kishte Umar ibn Khattabin, Ebu Bekr Siddiqun, gjithë kolosët e Islamit e kishte. Pra i dërgumi Allah sallallahu alaihi wasallam mësonte se e thoshte, rinia ka donë të tregonte te këtyre vjetrave tani që stafeta do shkojë drejt. Ne kemi xhamat që do ta marrë stafetën e xhamisë derisa të vdesë. Shkon kjo. Hapë për vlezër vetu që dhe ato të kemë mundësi të japin kontribuojnë. Që është derisa të vdesë të rrish po ti, filani, biri, filani, të së. I tërgumi Allah sallallahu alaihi wasallam e dha atë, e dha këtë riu dhe u qëroditën. Ebu Bekr radiallahu anhu, mësë ndroj jetë profeti alaihi wasallam, se që dojë që ndroj jetë për njëtë në kohë. Ebu Bekr radiallahu anhu, kë sahabin dritur. Mas i tolën tani, problemi u bëmë i mafë, ka ushtëri armiki që do ishte dhe vindin dhe të rëmfoshin, adha ato që ishe musliman, dytë trejta dhe atyre u banë qafirë, se si ishim vinë islam për islam. Shumë nga historia në nuk i di, mlezit ose nuk i kujtojmë, është rëndësishme të kujtojmë të pjesë të historisë islamë, sepse nga këto në kujtojmë edhe marim edhe kuptime. Edhe i thonë, Ebu Bekr, ndryshoj tani Usamën, ndryshoj të qunin e rritës e ka ardhë koha tjetër tani, tani jemi në luftë tonët, që në dishe me ne dhe tani dolem njashtë. Tani do të vendosim rregull që këtë kuptoj që ka autoritet islami në shkronjë. Ta si ndryshoj gjitha që e vendosi dërgumi Allah sallallahu alaihi wasallam. Mos mund ta ndryshoj gjë që i dërgumi Allah sallallahu alaihi wasallam vendosim dorën e vet. Vërdoi e fitoi luftën e Adem di Paul. Rezishme ishte se stafeta ju dha trive. Pra unë menoj që në momentin që neve dim me kapacitetin dhe burimin, ne vetë kemi shumë burime njerëzore. Dhe askush prej nesh nuk është i dëmshëm. Gjithë ne jemi dobishëm. Të gjithë njerëzit janë dobishëm. Këllu më vudi një ullet dhe alë fëtëra, se cili për nesh një pasë. Kur vjene veko më sejgjë, vla jo, ne jemi vla jatit. Edhe i ka i të mirë për vetë që dalon nga tjetër, se përse më sejgjë që Allah ose kryon të iqë. Se Allah në zgjodhe ne, nuk zgjodhe tjerë, se jemi në gjanje tjerë nuk janë. Jemi më të mirë, jo, Allah ka dashë filane, për i filane të marrë këtë mesajt të përsirë, se ti si me mirë sa të një milion njerës janë njështë. Që të kuptoj fjallë në Allah të zëvëgjë dhe profetë në lesë, në zëvëgjë të kuptoj nuk e. Pa Allah ka dashë që ti tjesh, sepse ki një specifik veçantë që dalon nga tjerë, dhe për këtë specifik ti e plëtsus për vlesën e tullë. Dhe që se ne kuptojmë që ti e elkull, bilkull, që stojnë e ratë, unë jam bi djeta dhe vetëm unë ti të bëjë atyre së din, atyre kjo është problem shumë madhe, është sëmëndi shumë madhe, e cila ne adëmton në me konceptin e punës së grupë. Gjithashtu të ledhe ke punë në gjemat, është edhe konceptimi i kohës, i fjatur me kuptu që dhe të punë duhet kjetë në fatë. Për shumë lemi këtë gjamija këtu duhet mbledhim 20 milion lekë për një muaj se do rregullojmë punë. Në marrë vitë gjumë, mbledhim 100 milion lekë. Nuk kemi gjumat. Se nuk është rëndësishme të jemi gjithë pasur, ama në njohim njerëz të pasur. Që ose mos jam, s'kam mundësi ekonomike, kam vllajën, kam gjajën, kam teza, kam vllajën, kam hallën, s'ka gjë, fjala flitet. Pra vendosja e kohës është e domosdoshme, ose për shkakun do të shpërndajmë sot 500 libra të rrugës muslimanit. Çuna tre jemi të gjithë. 500 libra është 100 milion, 200 milion lekë këto. Nuk kemi ne 200 milion lekë për të dhënë lajë 500 libra. E pastaj themi që xhamia vallahi ky hoxha ose ky xhamat shumë. O ky filani, jo po grupi shpërton ku e grup. Je kemi hyrë me hipot kredit jo reale dhe kemi harruar atë cila është reale. Hymë në botë imaginare dhe atë. Dhe ka thënë profeti alayhisalatu wassalam këtë dhe ka specifikuar në hadith që ditë që shumë. E thotë për punë e kurorës shejtanit. Kush është kurora që e jep shejtanit? Kujtja e jep kurorën pasi qënë ato të vetët? Kujtja e jep kurorën? E dini atit në kurorës? E? Atë, thotë, që fi një një bravë, nuk e bajgja, që ke bëti, bodhë, nuk e bërë. Poftit të ndava i bërë nga i grutë, nga i familje e përshetë.
Më të hajtë të se tjepër më një. Edhe edhe nësë kurorët, si tjepër punë më një. Pra ndarja është problemi më i madh i cili shejtani e investon për neve si njerëz. Mirë vlezër, ne folëm për punën në grup. Atëherë e kundërta e punës në grup, kush është? Është përçarje. Qofse ne punojmë në grup, të përçarje. Po se të punojmë në individuale. Edhe përçarja, unë mesaj që konceptojnë logikën tonë, vjen nga shumë shkaqe. Po shkaku kryesor i përçarjes është padituri. Ë? Neve me i fjalë, në momenti që nuk kemi atë dituri islame ashtu siç duhet, edhe mas padituri dhe hasedi, është edhe smira. Nuk po e specifikoj për nesër, alhamdulillah, xhamati nuk ka aq argumenta të mëdha për të përçarë shkak të hasedit. Po do të tregoj një argument shumë të madh. Kabili dhe Habili, a ishin dy vëllezër? A ishin njërë fëmijë e profetit? Ademi të a.s. babaj të profetit? Pse vrau Kabili dhe Habili? Nga zilija. Tha se ti e me mirë, ti e ty Allah të përmë dhe mos e përmë kushit, dhe i të përmë Allah të thë. A se përra, se vrau. Hasedi sjellë smira në i herë është problem shumë i madh që do të kërruke në vëzër. Kur e shikon një vllaj mirë ekonomikisht, mos e ke gjinatë, kur e shikon një qeshë subsidi, mos e ke gjinatë, ai vllaj jote do ecë përpara. Edhe ti do ecësh me atë, nuk ka një problem kjo. Sepse askush nuk merr nga tjetri, ne mendojmë se neve marrim nga tjetri, ai tjetri po merr prej nesh, nuk merr prej teja. Ai Allahu subhanahu wa taala ka dhënë mundësi, dhe ti hajde, dhe çoje përpara bashkë me të që shkosh përpara. Pra hasidi është një nga elementët e kësaj pune. Për shembull, edhe në grupet islame, gjeni sa xhallar të mdhënë. Tani, neve nuk themi xhoxhallarin pa fashë, e kupton? Se ne nuk janë shejtëri i hoxhës, se ka qenë sahabe, edhe ka luftuar njëri tjetrin dhe janë shejtë sa këto xhoxhallar që janë, ëh? Ose ata që kanë qenë përpara nesh. Por shumica e shkaqeve dhe debateve që bëhen teologjikisht na jerë ndodhin pse u bë filani u arrit këtu u bë hoç edhe mos u bëra. Pse këtu ka xhamat dhe mos ka? E fillojmë pastaj. Jo vallai se shaska e lëshë këtu xhamat, ai se zbaton, ai fillon të gjejmë ato gjëra detajet e gjitha. Me këtë punë shkatërrojmë totalisht gjithë punën që neve ndërtojmë. Shqipëria ka 4 milion banor. Sa xhallar ka me shkollë fetare? Mund ta dinë njëri për jush? Yeah. Shkoj ke 400 xhallar në shkollë fetare. E këto 400, si pas orientimit tim, se unë kam statistika zyrtare. Sa xhamia ka Shqipëria? E dini ju? 1300 xhamia. 1200, 1300 xhamia. Te 400 xhallar, për arsye ekonomike, 300 kanë zgjedhur që mos punojnë më. Se ne e dhjem dhjem. I qinë kje, ke këto i qinë vjetë e ndalonë, edhe këto dhe i shabë, që e lamë fesë islamë në lezë? Që e lamë? Si dhe dali për Allah të zërë gjellë? E shikon që neve në herë shkatarojnë punën tonë islamë me dorën tonë? Ne përflasëm si të angrejmë, si të angrejmë, si ne e godasëm dhe shkatarojmë atë në embrion dhe thellë. Ja, humi më thellë, atërë të themi dhe dali për Allah, neve imi gjahatër të Allah, neve imi këtu, neve kemi fitu të gjithë. Po pra, sot gjallë nuk kemi këtu asgjë. Nëse ti ai zgjidhet këtë koncept neve kemi hum, edhe me fjalë kemi një humbje shumë të madhe. Pra hasidi është një nga elementët e kësaj përçarje. E dyta vlezër, sa ta specifikoj, janë dhe hudhud në nëfsi të në arabi, thotë, edhe në diçka vetvete. Për shembull, nëf që mërzitesh. Kur je në xhami për shembull, edhe ka një grup njerëzish, ti do të punosh për shikon filanin për shembull, pra arsye për shembull është gjithë më afër vendimarrjes apo e tjetër mërzitet, s'ka pse mërzitesh. Puna, ai njeriu me punë dhe i domosdoshëm e gjen punë, edhe nëse nuk punon në këtë logjikë, nuk e prish xhamatin. Po gjen një formë plotësuese për ta plotësuar xhamatin dhe mundon të largojë dhe ta edukojë vetën e vet, ta t'i japë edukim se edukimi më i madh i vetes tonë vezë është që neve pastrohemi nga brenda dhe punojmë gjithë neve të jemi mund të punojmë me xhamatin. Shikojmë grupet e tjera të humbura vezë kot Allahu Kur'ani tregon. Thot për ba'dhum awliya u ba'dhum për edhe për grupet e tjera, si grupet cilat janë anti-muslimane ose cilat janë zjarë. Thot edhe se ato thot janë të dashur dhe miqtë e njëri tjetër. Ne themi pse ecën filan grupe, filan asore, pse ecën përpara. Po ecën ato sepse ato i ruajnë interesat dhe harmonizojnë interesat njëri tjetrit. Ato nuk janë xhamati më i madh. Po ama kanë arrit, kur flasim xhamat, kur grupi më i madh, po kanë arrit të ruajnë këto interesa. Dhe thotë edhe për to, ato e ruajnë njëri tjetrin të mirë dhe të keqin, kurse ne muslimanët nuk e ruajmë as mirë as të keq. Kur është keq, tu
fal namaz, në herë me namaz, shqyqy që rrëdhe bla jonë keq, hame se kjo filan, he që tjetën kjo, pati ekonomit njërë, u bërë i për biznis, ku shkojnë në? Qa logike është një fje, qa feje është kjo që ne du më trajtojnë, kësë është feja që ka zbërit, asë Allah është fejtë i mame në biznis. Kjo, nuk ka lidhe me fejtë. Pra në thotë, uel minune, uel minatu, badu, aulia, u badi, u në bërmaru, fejna, me minka. Besimtarët, ato janë mishë. Aulia, duan e rabe dhe të thotë, uelli, uelli një fjellë, mikin gusht. Si sot, që përpina alkohol, përpisha dhe një gjematli, përpina alkohol, nëse shumë me syzër, normale, të pësirë të 20 vjetë fejtë, përpina alkohol, përpina fjellë, ikë një që ka punta. A më kone, profeta, li e sëra, se nga pita alkohol, li përpina se normale, se në? I thotë, mas i bënda atë gëndit, jenë si pas ligjit islam e kam gjitë, i thotë të Umer, i thotë lanë, Allah o pankov, thotë mëse shajtë, se kjo është njëri që do Allah dhe profetë. Pra gabimi kjo e bëri për vetë në vetë, për rujtje e gjemat, për rujtje e gjemat, është e spesifikume me dëshurin që ka për Allah dhe profetë, më amë e sëllë Allah dhe sëllë. Pra ne thotë, me në adhe li valinje, për këtë adhe në tupi harë, se thotë. Dhe a i zë cilin thotë Allah, ose adhe o gjele që bën armi një valinjën tim, një mikun tim të ngusht, dhe ku shan mishte Allah o të ngusht. Se unë me jam të terminologjin, shumicën e probleme që kemi neve gjemat, jo musliman, nëse mund, i kupton, lexon Kur'anin, po terminologjin nuk e nuk arrin të ataqoj aty ku duhet, pra që ajo fjallë të në kokët dhe nga e të dalisht i kthjellë, se kur thua li vajo të shkoli i pikin gusht, el mu'minu innem, el mu'minu në ekhva, kur themin e vlezër, muslimanët janë vlezër, nuk janë vlezër, koncim, vlezër do të thotë ka drejta, ka detyra, ka me herë, ka më shumë sa detyra dhe gjakët, ka prioritetet më shumë sa gjakët, dhe kemi argument për këtë. Kush ma kujton një argument që vlaj i fesë është për një dashë sa vlaj i gjakët në fejë? Se ka vlaj në zimë. Të jepo, mu mu a.s. që me fëmine dhe që bërë, ka profet, mu është nga 5 profetit më të mdhej njerëzim. Tha të vana dhe anu hunipne, dhe thëriti mu më thotë, djali dhe vetë. Ja për një jërë këmë mana, o djali e hymëne. Hymëne në anje, mi fërse të vëndja anje të mjëtë. Thotë e thotë djali dhe nuk hymë, thotë do të shkojme i malë të largët atje, thotë që të ruhem nga shiu, ose nga ujti. Thotë, la asë me ljome, min emrillaj, illa me rrahim. Thotë, nuk asë kush sot nuk shpëton, thotë nga dimesa, nuk shpëton, nga dëshkimi Allah për veç ati që Allah o azeo gjele më shiron. Masi ikur nuhu dhe fillon vërshimet, nuhu si papa, jërdi keq për fëmijën e vetë. Tale janë një edhe bërë një dua Zotët kryusit gjithësit, thotë, o Zotë, thotë, kjo është fëmija im, thotë, është e gjakuje. Edhe Allah, thotë, o nuhu, thotë, a i kush fëmija jo, thotë, nuk është i familjes ta. Dhe ti, thotë, a i duke, për osis, thotë, që kjo punë të nëzjerë për feje, të ku në gjahili, profetën e iselam, një profetësit e mërtë. Shive, nuk, sa vjetë punojnë në muali e selatu e selam, për dhe duku njerë për tjetë. Me i moment caktum, që ishe momenti natyrë shumë, Allah i dha një edukim shumë madhë të profetit madhë. Atëherë në herë, vlasnija e fejtë është me madhë se vlasnija e gjakët. Jo se vlasnija e gjakët të kumbetë, e kemi në një të. Për zote me fjallë, nuk e di, me fjallë, po kemi problemet të mdhaja në këtë logike me fjallë. Në këtë dojë perceptimesh të fejtë islamet edhe perceptimet që kam. Inshallah mos të të zjasë, për do të amëllë pak me fjallë edhe me porosi të rëndësishme. Pra, neve në Shqipëri, lezën jonë, gjërmatë jonë, është aqë i bogër, sa që nuk më barë të dojë më problemet tjene. Dhe momenti që ne kuptojmë këte, atërë ne i bëjmë dobi, islamin këtë dëndë, dhe momenti që nuk e kuptojmë këte, ne bëjmë shkak i dështimi. E keni papta, e sajrë ka konflikte një treta gjërmatë tika. Sepse njerë të tonë nuk kanaj i dishëm nga feja, nuk kanaj të plotësu. Nuk e kam su islam, e dun islamin, ama e dun islamin i cili atë islam që ka zbet Allah, natyrshëm që i mën të vini jetë natyrë përdishme. Kër nërë edhe që për njerë një mënyrë harmonike përbashkët, unë ju garantoj juve që gjatë njetë më shenë vetë, nuk ka nevoj që nërë. Sepse ne dhe i përzgjede njerë dhe mesajë, dhe njerë dhe shikojnë, dhe pos par njerë dhe një dalim. Kryesor dhe themsor nga neve nuk finke. Dhe dalimi kryesor që kemi në vlezër që nga ka duku profetis e Allah, dhe se në më shpuna në grupë. Pra ne thot, jetë Allah me al-Gjemaa, dora Allah të shpe Gjemaati, se që tu ka rritunë, jetë Allah me al-Gjemaa, dora Allah të shpe Gjemaati, dora Allah të shpe dorë të tyrë. Profetis e Allah, dhe se dhe më thot, alikum në khulafa i rrashidin e mehdijin,
thot juve, thot i thot shokët vetë, i thot sahabëve, kur të vinë, kur unë trojim, thot hesim as gjematit, mas atyre kujla fapet drejtë. Edhe si kur të vinë prisit, thot jeti keqë, thot i damshë, thot godasit ty, thot. Sa kosha i falë namazin, thot, me atë që drapë. U flasim për prisit, u flasim për konceptin tani, u flasim për konceptin e sistemi. Pra çdo punë e cila ka një sistem, ka një punë, ka një organizim, ka çepër para vetes. Gjithëra ato çepër para se përpara Allahut Azza wa Jalla dalë me bereqet. Lutim për Allahun Azza wa Jalla na bëjë neve sinqertë këto fjalë, këto çka këto fjalë që folën. Zotë shpëtoj dhe juve që durojnë të mund të fal. Pasani la ma ala nabi na mohammed. Allah të shpëtoj të vëllam për këshillën edhe për fjalët e dobishme. Sinqerisht nga zemra uroj që të mirat. Zotë të falë përësit e kësa i të tjens tjetër. Neve si që kemi zakon për tjetër, duan do javim pajton se neve kontrolojë për dhurat apo hoxalarat, po më të mirë se duaj nuk t'jemi dhurat. Kështu që me zemër, me shpirti, duarat një duat të falë me shala, e du sa do në gjelë shala të t'japi hapsirë, kërë dhe tjetëzve që punin për fejë edhe më të mëdhaje se që ke. Edhe Zotë gjelë shala më të rujtë familje, gjithë njerëzit e dashur edhe të gjithë, besimtarët edhe besimtarët, Allahu Gjeleshanu ndërrohë këtë jetë edhe njëtën tjetër. Sa për informacion, vlezër ndërruar, miftinia Elbasanit është miftini që ka 81 gjamia, pra qyteti ose vetë Elbasan ka 81 gjamia. Neve si Tiran kemi 115-116 gjamia. Ta shqit desha në vjë thonë që të punën grupë kjo vlaj për folte, në më thënë vlaj jonë, o gjajonë, edhe deri të këtë desha me ukuj e krasim se këto hanë me meftinim e Tiranës, me gjithë janë i qikë më të vejhjim në numërën e banorëve që pa Zotja është problemë me sinceritet se kanë bërë gëgja punë me qa kuptimi. Për 4-5 vjetë të fëjë se kanë bërë gati 26 gjamia, elhamdulillah, tërkoj që meftinia Tiranës për këto 4-5 vjetë ka bërë vetëm 25 ose 27 gjamia, me gjithë është meftini më e madhe dhe rrëth më e madhe. Kështu që po të shkoni në Elbasan të shihni xhamia, xhamatin e gjonat, kështu që Zoti jashtë përbleft me të gjithë mirat edhe Zoti nderoft edhe juve. Allahu jashtë përbleft me të gjithë mirat këtë jetë edhe jetën tjetër, të njëjtën tjetër inshallah, dar sallallahu do të kemi prapë me safir të nderuar edhe vëllezër të dashur për neve. Deri atëherë, ju sallallahu të xham na falë çdo mirësi Zoti nderoft. Amin.